Udhëtarët e një avioni që po vinte nga Düsseldorfi në Prishtinë patën fat të madh më 24 shkurt të këtij viti. Fluturakja e tyre për paksa nuk u ndesh me atë që u nis nga aeroporti Adem Jashari për në Malmo të Suedisë. Në momentin më kritik, avionet e kishin distancën e përplasjes mes vete, vetëm 200 metra. Ky incident, siç mëson Klan Kosova, nuk ishte i vetmi i kësaj natyre kove të fundit. Edhe dy të tjerë ndodhen në periudhë të shkurt kohore në hapsirën ajrore të Republikës së Kosovës, e cila menaxhohet nga Agjencia Shërbimit të Navigimit Ajror. Komisioni për hetimin e incidenteve ajrore ka nisur hulumtime rreth asaj pse ndodhen këto raste. Do të zhvillojmë të gjitha procedurat standarde të një hetimi profesional lidhje me këtë rast. Do të mbledhim të gjithë dokumentacionin e nevojshme, duke përfshirë edhe ngjizimet. Me besimin se po rrezikohet siguria në hapësirën ajrore të Kosovës, komisioni në fjalë ka njoftuar edhe prokurorinë në mënyrë që edhe ky institucion të nisë hetimet. Hulumtimi i plot rreth këtyre rasteve, që kanë mundur të rezultojnë me tragjedi ajrore, mbase me shumë viktima, vjen sonte ekskluzivisht në Kix Kosova nga ora 22.